Edhe në këtë sezon veror, plazhet publike në Durrës janë zaptuar nga privatët. Pushuesit nga ana e tyre teksa apelojnë për më shumë hapësira, shprehin shqetësimin se ambientet ku ata pushojnë nuk janë as pak të përshtatshme. Kushtet nuk janë shumë të mira. Duhet me pas dushe, banja publike edhe pak rregull të ketë edhe qetësi. Do të ecësh kilometrin kamp që gjesh në plazh publik. Plazh publik ka shumë pak, shumë i reduktuar është. Plazh ka këto vetë për njerëz, për ata që kanë lek. Ata që vinë rrinë në për çadra këtu, që mezi gjejnë hapësirë për të vënë në çadër. E njëjta situatë paraqitet edhe në plazhin e Velipojës, ku shumë turist shtojnë edhe problemin e higjienës. E kam pavilionit e direkt atje, dhe te harku, vetëm një hapësirë ka. Kap i thjepi slik. Megjithatë, mundësia është me pastruar dhe me rregulluar dhe ambienti me kanë më pasur të më. Edhe pse Këshilli Bashkiak ka përcaktuar se 20% e hapësirave u takon pushuesve, kjo nuk ka ndikuar as pak për të përmirësuar situatën.